pavarësisht kundërshtisë që mund të kenë disa prej tyre, të cilët gjithmonë e thonë me zë të ulët dhe jashtë kamerave, në fund votojnë pasi edhe sidomos në këto aspekt ku kërkohet nga Brukseli dhe tashmë shumë gjëra pritet të bëhen me apo pa gjithëpërfshirje në emër të Bashkimit Evropian. I vetmi ai që mund të abstenojë në këtë grupin parlamentar të 83 deputetëve është Erion Braçe, dikur ishte edhe Pandeli Majko që ndodhte në votimet e caktuara. Edhe zoti Xhafa ka bërë ndonjëherë kur ka sidomos me përsa i përket pagave të gjyqtarëve, gjithmonë aty ka çduar dakordësia e tij me grupin socialist, por sidomos në siguria ushqimore apo që kanë lidhje me prodhuesit, me fermerët, është zoti Braçi i cili gjithmonë e ka thënë fjalën e tij dhe mund të ketë abstenuar apo mund mos ketë marrë edhe pjesë në votim, dhe ndoshta kjo ka qenë protesta e tij, por pavarësisht kësaj, socialistët e kanë votuar dhe duhet themi që vërtet është sektori siguria ushqimore është fakt tashmë që është një nga grupi i negociatave që është më i vështirë përsa përket Shqipërisë, por askush nuk përshësohet tashmë më se çfarë shqiptarët po hanë dhe pse pas 13 vitesh zoti Rama e pranon për herë të parë publikisht alarm. Dhe nuk ka madje kur foli, por si e ka gjetur para 2013-s. Në 2013 kur ka marrë pushtetin si e ka gjetur vendin përsa përket sigurisë ushqimore, ndërkohë për këto vite ishte errësirë totale dhe vetëm flasim për të ardhmen që ne duhet të antarësohemi. Ndërkohë kishte edhe një gjë, një element i rëndësishëm zoti Rama është edhe paralajmërimi i asamblesë, ku do të jetë rëndësishme, duhet themi, pasi është asamble zgjedhore për Partinë Socialiste, por nuk përjashtohen as ndryshimet qeveri, apo jo? Në asnjë nga forumet tjera, zoti Rama të paktën kohët e fundit ka pasur një periudhë që i bënte ndryshime dhe në rrjetet sociale, tashmë ka zgjedhur t'i bëjë në asamble, pavarësisht se nuk voton njeri, e thot zoti Rama, si kreu i Partisë Socialiste dhe nuk është se do ketë ndonjë votim përsa përket shkarkimeve apo emërime, përveç se në parti do të ketë zgjedhje pasi ja detyron statuti, është një asamble zgjedhore ku nuk përjashtohet mundësia për të patur ndryshime. Dhe asamblea do të vinë pas, si të shprehet, gjykata kushtetuese për çështje Balluku në datën 22 janar, apo jo? Është përfolur për disa data, por me shumë mundësi është shkurti që mund të sjellë mbledhjen e asamblesë, por mbetet për të parë dhe nga angazhimi dhe nga agenda e zotit Rama, pasi gjithmonë mbledhja këtyre forumeve ndryshon nga se si do ketë ai takimet apo sa mundësi mund të ketë për të mbledhur edhe të gjithë socialistët të cilët do të vinë, por ajo se çfarë është e rëndësishme, nuk do jetë vetëm një asamble ku do ketë zgjedhje në Partinë Socialiste, jo për kryetarin e partisë, por vetëm për strukturën forumet e tjera drejtuese, por nga ana tjetër përsa i përket ndryshimeve të mundshme që mund sjellë zoti Rama, por jo vetëm në Këshillin e Ministrave, që mund të prekit Këshilli i Ministrave duke referuar edhe zërave të brendshme, por nga ana tjetër edhe përsa i përket institucioneve të rëndësishme. Pritet të ketë ndryshime në disa drejtori apo institucione të cilat janë në varësi të Këshillit të Ministrave dhe kërkojnë që ta rifreskojë atë pavarësisht se disa prej tyre me ndryshimin e ministrave janë edhe ata ndryshuar, por duke nisur nga të gjithë konteksti politik dhe konteksti juridik në cilat ata ndodhen, mund të kemi edhe ndryshime ku Partia Socialiste tashmë të sjellë risi. Janë bërë me shumë vite dhe këta drejtorët, më duket, si koha e ministrave me 6 vite. Nëse një ministër ka qëndruar gjatë, do qëndrojë dhe drejtori, pasi ne kemi parë që dhe brenda një partie, siç në rastin e Partisë Socialiste, edhe kur ndryshon një ministër nga një ministri shkon një ministri tjetër, ndryshojnë drejtorët. Jo vetëm kur ndryshon pushteti politik nga një parti tjetër, por edhe brenda partisë, brenda ministrive ndryshojnë drejtorët kryesor, ato që janë me emërime apo ato që janë me akte nga Këshilli i Ministrave. E fundit ajo që e lajmëroi Taulant Balla, në zgjedhjet e ardhshme lokale do të shkojmë me ndarjen e re territoriale. Ky është premtimi. Reforma territoriale do duhet që të miratohet brenda këtij viti. Nëse nuk miratohet deri në fund të këtij sesioni, paktën përpara se të vijë data që Presidenti i Republikës të dekretojë datën e zgjedhjeve për zgjedhjet lokale, duhet që të kemi të miratuar reformën territoriale dhe ndarjen e re territoriale dhe administrative. Ky është një deadline që u dha sot edhe përpara të gjithë deputetëve dhe përpara zotit Rama. Ndërkohë reforma zgjedhore duhet të përfundojë deri në korrik të këtij viti, deri në mbylljet e sesionit parlamentar, dhe nga ana tjetër do kemi një ndryshim i ligjit për kuvendin dhe statusin e deputetëve, do të kemi për herë të parë dhe për statusin e deputetëve, gjithashtu do kemi ndryshimin e rregulloren e kuvendit, sërish ndryshimet të rregullores. Godinën e re të parlamentit, po ashtu që Godina kamera gjithmonë Rama. përmendet sa herë ka sesionet e reja parlamentare, por deri më tani nuk është bërë ende gjë, edhe pse ndoshta me këto në emër të Bashkimit Evropian mund të kemi një godinë të re të kuvendit, por do kemi ligje të rëndësishme
rëndësishme dhe nga ana tjetër edhe njerë i kërcënoi, duhet themi zoti Balla, e ka bërë edhe në dhjetor opozitën që nëse bojkotoni 2 komisionet e posaçme, ne do ndryshojmë edhe vendimin për sa i përket përbërjes, ku Partia Socialiste do marrë shumicën dhe bashkëkryetari nuk do të jetë me drejtë. Për ta bërë reformën territoriale dhe atë zgjedhore të vetëm apo jo? Patjetër. Të presim konkluzionet në fund nëse do të jenë publike të Ramës edhe Ballës. Florida Beleshit, falenderoj që ishe me mua në studio. Por do të vjojmë me komentet për grupin parlamentar të Partisë Socialiste vetëm pas pak do mbashkohet në studio mentor Kikia, në anën tjetër një zhvillim interesant